Patozi ishte takim, edhe ka marrë disa shënime dhe s'dua që të humbas asgjë për tyre se mund të lënë gjë të rëndësishme dhe kërkojnë lejen tuaj që të flas ulur. Nëse do më japni gjithmonë. Tani unë ju falenderoj me shumë mirënjohje që keni ardhur të na dëgjoni sot në kushtet ekstreme të modit. Por për hir të vërtetës janë kushte më ekstreme ato që po kalon Partia Demokratike. Nuk kemi ardhur rastësisht takimin e parë në Durrës, po ka qenë i menduar mirë për shkak se nuk ka një barometër për Partinë Demokratike se cila është gjendja e saj, ky është Durrësi. Pra, në rast se Durrësi e pranon Partinë Demokratike, Partia Demokratike fiton gjithë Shqipërinë. Në rast se Durrësi e refuzon, Partia Demokratike nuk ka të ardhme. Prandaj ne e nisëm sot këtë takim me ju këtu. Tani, çfarë na ndodhi ne që mbritëm këtu në këtë humbje katastrofike? Si po e trajtojmë atë ne sot dhe cila do të ishte zgjidhja që do të na çonte në bashkimin dhe ringritjen e Partisë Demokratike? Ky është qëllimi jonë sot. Me fjalë tjera, Partia Demokratike çka qenë, ç'është dhe ç'do të bëhet, sipas Sami Frashit. Ne kemi ardhur të themi disa të vërteta sot, qofshin këto edhe të hidhura. Gjatë këtyre ditëve jo pa qëllim, ne jemi trajtuar si kundërshtar të Lulzim Bashës. Kjo nuk është e vërtetë. Ne nuk kemi kundërshtar të Lulzim Bashës, ne jemi kundërshtar të Edi Ramës, gjithë ku sa jemi. Ne nuk e kemi luksin që të jemi kundërshtar në njëri tjetrin. Ne jemi këtu si demokratë shqetësuar për Partinë Demokratike të cilën duhen bashkuar dhe të fortë. Bashkë edhe me Lulzim Bashën dhe me këto tjetër. Nuk e shpikëm në termin lista Basha apo projekti Basha. E kanë shpikur tjerë atë. Po pse humbëm ne në këtë zgjedhje? Ne humbëm për disa arsye. Humbëm për shkak të leadershipit dobët dhe kaotik deri në 3 muaj para zgjedhjeve. Për vendime që u vënuan, u zvarritën dhe që sumojnë kurrë. Humbja zgjedhjeve lokale para 2 vjetësh u quhet fitore, jo nga ne, nga ata që humbën prapë. Nuk e bëm kurrë diferencën me kundërshtarin dhe në rastin më të mirë do të perceptoheshim si e keqja më e vogël, e cila në fakt as kjo nuk ndodhi, sepse ne nuk ngjallëm dot as frymë dhe as shpresë. Pastaj erdhi çadra që ngriti pak adrenalinën e demokratëve, kauza në fakt ishte e drejtë. Por arsyeja nuk ishte ajo. Marrëveshja ishte e gabuar, lista ishte e gabuar dhe fushata ishte e gabuar. Dhe këto të gjitha e rënduan shumë pozitën e elektoratit Partisë Demokratike, e cila për fat keq korri në 25 qershor atë që Lulzim Basha kishte mbjellë në 4 vite. Çfarë po ndodh sot me partinë tonë? Pas kësaj humbje dëshpëruese, e cila në fakt duhet shoqërohet me një dorëheqje të parevokueshme. Kishim dhe precedentin e 4 vite më parë kur Sali me 14 mandate më shumë se sa Lulzim Basha sot, dha dorëheqjen dhe u largua. Por ky nuk është problemi më i madh që kemi sot ne. Lulzim Basha po i mohon Partisë Demokratike një garë të drejtë dhe të barabartë. E vetmja mënyrë për ta mbajtur të bashkuar dhe për ta ringritur Partinë Demokratike, sipas nesh. Çfarë kërkova unë atij? I kërkova që tikte nga Selia, tikshin gjithë pra, edhe unë, edhe ai dhe kushdo tjetër që do mbetej në garë. Listat, akses njëjtë me listat dhe një datë të përshtatshme. Asnjëri nga këto nuk u pranua. Në vend garës zgjodhi farsën, një proces tërësisht në kundërshtim me statutin që duhet mbarojë në fakt sa më shpejt. Sipas meje, ai është duke garuar vetëm pavarësisht se ka edhe një tjetër në garë, sepse kandidati tjetër është thjesht ka regjistruar emrin. Ne nuk mund ta pranojmë këtë. Çfarë duhet bëjmë më shumë një politikan që të mbajë përgjegjësi përpara partisë vet se sa kaq? Unë nuk e pranoj që Lulzim Basha është fatkeqësi natyrore, që në ra në pjesë dhe duhet ta dullojmë derisa të mërzitet vet, po mërzit në njëherë se edhe nuk mos mërzitet kur, dhe pastaj të largohet.
Kjo nuk mundohet sepse politika ka ligjësitë e veta dhe ne duhet i respektojmë ato si Parti Demokratike. Unë nuk e pranoj dot, por ne kam përshtypjen se pranojmë dot faktin që ai deri fushat sot dhe i drejtohet demokratëve sikur ta kishte për herë të parë. Sikur në 25 qershor humbi dikush tjetër dhe ai vet. Kjo është e patolerueshme. Njeriu gabon, njeriu i ndreq gabimet. Dhe në fakt njeriu jeni ju, antarët e Partisë Demokratike, të cilët duhet jeni të lirë të zgjidhni, por ata kanë mungut, duhen ta mbyllin shpejt të punë. Është folur shumë për listat, janë sharë marrë mbrapsh, shumë emra me kontributet të jashtëzakonshme dhe partia jonë, pjesë e historisë saj. Është thënë se ata kanë për karrigen, por unë po u them që ata u hoqën që lëvizjen Bashat mos kishte më punë me ju. Na hoqën ne sepse ne ju njohim ju. Ne dim se çfarë kontributesh keni që të mos ju kishte më borxh juve dhe të kishte një parti personale, një parti të vetëm nga e para. Po kjo nuk është e drejtë. Ne nuk mund ta tolerojmë këtë, sepse ne kemi lënë jetën tonë në këtë parti, ne kemi kontributet tona në vite, kemi energjitë tona këtu. Është një keq kuptim shumë i madh i lëvizjes Bashës dhe ne duhet ta ndryshojmë gjithë bashkë. Ne kemi ardhur sot që të kërkojmë mbështetjen tuaj që të gjithë bashkë të dalim. Çfarë po kërkojmë ne sot? Po kërkojmë një reflektim të Partisë Demokratike për humbin që ndodhi dhe sa më shpejt ringritjen e saj. Si e mendojmë ne Partinë Demokratike të së nesërmes? Partia Demokratike ka nevojë që të riparojë me shpejtësi të gjitha defektet e rënda dhe efektet negative që ka sjellë drejtimi i personalizuar. Në partinë tonë duhet të jenë aksionerë të gjithë antarët për shkak të investimit tyre të gjatë në vite. Vlera aksioneve të gjithë secilit duhet përcaktohet nga meritokracia. Kryetari mund të jetë aksioneri më i madh, po kurrësi pronari vetëm. 2. Shndrimi i autoritetit fort të kryetarit në vendimarrje të forumeve, të kalojnë shpejt në drejtim në ekip ose në udhëheqje sa më kolegjiale të partisë. Dhe kjo duhet sankcionohet në statut, që të mos i lihet që ta ndajë kryetari. Pra, zvoglimi i kompetencave të tij dhe mundësisht edhe kufizim i mandateve. 3. Përfaqësimi politik duhet kthehet realisht në dorë të antarësisë dhe forumeve të Partisë Demokratike. Ai duhet përcaktohet strikt nga kriteret, kontributet dhe performanca. Po kur nga humori i një njeriu qoftë edhe i pak njerëzve. Kjo duhet jetë e vlefshme për gjitha nivelet, që nga seksioni e deri në parlament dhe më vonë kur të vi dita edhe në qeveri. 4. Ne duhet bëjmë shenjtrimin e statutit. Duhet ta bëjmë këtë me urgjencë, askush dhe për asnjë arsye nuk mund të shkel qoftë edhe një mend vetëm ti. Duhet shndrohet në Biblën dhe Kuranin e demokratëve. Është kontrata që na bashkon, është arsyeja pse njerëzit qëndrojnë bashkë në një parti. 5. Përcaktimin e statutit dorëheqjes kryetarit në rast humbje. Kur nuk duhet njelimi në diskrecionin e kryetarit, don tiki apo don tiki. Humbi le karrigen ikën, i hap rrugën tjetrit që të vi. Mjaft kemi hequr deri më sot me këtë punë. Kryetari nuk mund të shndrohet në një stres për partinë, përkundrazi. Ai duhet të jetë generatori i shpirtit të saj që ja çon drejt fitores. 6. Shndrimi i Partisë Demokratike në një model për shoqërinë shqiptare. Për demokracinë e brendshme dhe për respektimin e rregullave. Nëse në pushtet, ne duhet të kthehemi në një shembull të sjelljes me ligjin dhe kushtetutën, sepse në rast se shkelim statutin, nesër shkelim ligjin dhe kushtetutën. Kaq e thjeshtë është. 7. Rikthim të respekti për kontributet dhe vlerat e Partisë Demokratike në vite. Historia e Partisë Demokratike është krenaria jonë. Simbolet, flamuri, shenjat dalluese janë po ashtu. Por kjo nuk duhet shikohet si nostalgji, por si një instrument për të arritur tek fitoria. Duke respektuar gjithçka kanë bërë tjerë deri më sot, ne projektojmë Partinë
Demokratike të sardhmes. 8. Bashkimi i Demokratëve, që nga vitin 90 deri më sot që po flasim. Ftesë e sinqert për ta. Jam i bindur se do të kthehen vetëm kur kuptojnë se partia e tyre ka ndryshuar për mirë. Por sidomos për ata 200.000 votues që ne i humbëm së fundi për shkak gabimeve tona të rënda. 9. Mbi të gjitha bashkimi i Partisë Demokratike sot, ne nuk kemi Askënd për të humbur dhe kemi gjithkënd për të fituar. Kjo është deviza jonë. Nëse alternativa jonë do të votohet nga demokratët, dora bashkëpunimit do të drejtohet në fillim nga Aleksandër Basha dhe kushdo tjetër që mendon si ai ose është i lidhur me ta. Sepse pavarësisht për përgjegjësisë personale për humbjen e 25 qershorit, askujt nuk mund t'i mohohen kontributet e mëparshme apo ato që mund vinë në të ardhmen. 10. Partia Demokratike duhet të jetë shtëpia e lirisë së djathtës shqiptare. Marrja e përgjegjësive për një riorganizim të saj si nevojë e brendshme sociale e Shqipërisë, për shkak të zhbalancimit të krijuar në vite, por sidomos pas zgjedhjeve të fundit. Nuk është e drejtë ajo që ndoset në parlament. Nuk është e djatha as 20%, as 25%. Është shumë më tepër se kaq. Jemi më shumë se gjysma e popullsisë dhe kjo duhet ndodhi sa më shpejt. 11. Partia Demokratike të shndrohet shumë shpejt në tempullin e opozitës në Shqipëri, duke qenë se i takon të jetë forca e udhëheqëse e saj. Pas një paragjykim, duhet të ftoj çdo faktor dhe çdo aktor të madh apo të vogël politik që ka zgjedhur të refuzojë qeverinë pas një kompleks dhe me kuraj. Ne duhet bëhemi zëri i fuqishëm i popullit opozitës në bashkëpunim dhe koordinim me çdo forcë tjetër politike që zgjedh që të jetë kundërshtare e qeverisë. Natyrisht që ka dhe shumë pika tjera për të pasur një parti bashkohore europiane, por mbi të gjitha konkurruese. Por kjo nuk po lejohet. Ne nuk po na lejojmë që të kemi një reflektim dhe një garë të barabartë në Partinë Demokratike. Ndaj, për këto arsye, unë edhe në emër të kolegëve ju ftoj ju të gjithëve, çdo antar të Partisë Demokratike, që nga Sali e deri tek antarët e seksioneve të Vermoshit dhe Konispolit, që të reagoni me fjalë dhe me vepra për ta shpëtuar Partinë Demokratike. Ka ardhur një moment që edhe heshtja është pajtim me të keqen, është dorëzim para saj për të mos thënë që është bashkëfajsi. Demokratët duhet marrin në dorë fatin e partisë tyre. Ju duhet mbrojni aksionet tuaja për të ndalur grabitjen në mes të ditës mandatit kryetarit Partisë Demokratike. Kjo farsë duhet ndalur përpara 22 korrikut. Atë ditë nuk mund të ketë votim. Dhe nëse kjo nuk ndodh, përgjegjësia nuk do të bjerë vetëm mbi Aleksandër Bashën, por edhe me ne të gjithë që e lejuam të ndodh. Atëherë të gjithë do mendojmë se ne nuk e meritojmë asgjë më shumë se sa të kemi sërish kryetar një humbës, i cili me gjitha gjasa do të mbajë sërish për herë e më thellë. Unë nuk e pranoj, ne nuk e pranojmë këtë dënim i cili nuk vjen prej Zotit, por prej njeriut, dhe si tillë është plotësisht i korrigjueshëm. Dhe jam i bindur se shumica antarëve të Partisë Demokratike e mendojnë si ne. Kjo nuk është çështje personale, as e imja dhe as e miqve të mi që janë në këtë panel. Kjo aq më pak është një çështje pushteti. Jam gati të provoj këtë, mjafton që të krijohet kushtet për një garë korrekte dhe unë nuk e kam fare problem që të mos jem më kandidat për kryetari i Partisë Demokratike, mjafton që Partia Demokratike të qëndrohet bashkuar dhe Partia Demokratike të ringrihet. Të nderuar miq, unë falenderoj shumë me shumë mirënjohje për durimin dhe vëmendjen, por ka ardhur dita që ne t'i dalim zot partisë sonë. Kjo nuk është thjesht një betejë vetëm për dinjitet, por më shumë se kaq. Partia Demokratike është aset kombëtar, është në radhë parë pasuria e demokratëve të Shqipërisë. Ne nuk duhet lejojmë kurrë që ajo për shkak të një apo disa njerëzve
të shndrohet dita ditës në një kompani, biznesi privat që i bien aksionet për ditë. Kam bindjen se gjithë bashkë do t'ja dalim, ju faleminderit edhe një herë më shumë i njohja.